Valon Gjemajli nga stafi. Ftojmë Valonin këtu, ftojmë shkurten që ti ndaj këto të shmime, Ziko TV. Ti që zdeshte të flasish, apo jo? Urdo. E di që ke këpërit një përgjentë, apo jo? Urdo. Videoklipi Ziko TV i takon Dafina Zeqirit dhe Hegoran Krasniqit. E gjete dhe, urime Dafina. Urime e kuran. Dhe në fund ka gjasa dhe një qmim tjetër. Ka edhe shumë qmime ba undar, nuk i djet. Falim dirit shumë. Falim dirit i gjithve. Festim, falim dirit shumë. Gjens për Elvukaj, falim dirit për këngën. Hekoran Krasniqi, falim dirit për bashkëpunimin dhe normalisht faleminderit të gjithëve që keni ardhur këtu sonte. Faleminderit. Mirë. Publika, si zakonisht unë e përdorë një shprehje kur shkoj me bë muzikë dhe qillojnë për shkakun koleg thon dardhaxhia mishit, dardhaxhis, dardha është problem. A ka mundësi në këtë rast për Dafina Zeqirin, një shqiptare që jeton në Suedi në rrethana ekstrem të mira dhe minimizua fantastik të japë. Duar Trukitje, sigurisht, sigurisht. Dafni! Bravo, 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 bravo.